Titulli qytetar nderi I Shkodrës, presidentit të Kosovës Hashim Thaçi u dha në një ceremoni solemne të organizuar nga Bashkia e Shkodrës. Jep titullin qytetar nderi I Shkodrës zotit Hashim Thaçi, president të Republikës së Kosovës, me motivacionin për rolin dhe kontributin e veçantë në shpalljen e pavarësisë së Kosovës, për angazhimin dhe kontributin e tij për paqe dhe stabilitet në rajon. Presidenti Thaçi tha se kjo është një dëshmi e një lidhjeje të gjatë historike mes shqiptarëve në një përpjekje për lirinë dhe pavarësinë. Jam shumë I njohës qytetarëve të Shkodrës për këtë dhuratë mrekullueshme për mua personalisht, për institucionet e Kosovës, për popullin e Kosovës. Kjo është një dhuratë veçantë, të cilin e përjetoj me një emocionet të njëjtën kohë të veçantë, sepse është dëshmi e një lidhje të fortë në mes Kosovës dhe Shkodrës, dëshmi e një lidhje të gjatë, historike, tradicionale, por edhe aktuale e që do të vazhdoj përjetësisht. Në ditën e dytë të vizitës së tij në Shqipëri, presidenti Thaçi zhvilloi takim edhe me kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj. Sapo kemi përfunduar rrugën më të mirë, më të bukur, edhe më të çmuar në fakt në qytet, quhet rruga kosovarëve, dhe mezi pres që bashkë me ambasadën ta dedikojmë posaçërisht përmirësinë me Kosovën, për gjithë njohjet, për gjithë krushit, për gjithë vllazërit, për gjithë familjet që janë krijuar nga kjo lidhje. Rruga e vendosur në një zonë shumë të bukur Tiranës pranë liçenit, por një zonë që ka dhe shumë histori, ku ka qenë kampi më I madh I refugjatëve nga Kosova në Tiranë, edhe ndoshta ka qenë momenti ku çdo shqiptar I Shqipërisë dhe I Kosovës është ngrit në lartësinë e thirrjes kombit edhe të vllazërisë për njëri tjetrin. Unë dëshiroj që ta uroj dhe përgëzoj për punën e tij të shkëlqyer, brillante dhe fantastike që po e bën për të ndryshuar dhe modernizuar Tiranën, që gjithë njerëzve na bëjë të ndihemi mirë dhe shumë krenar me Tiranën e re, me Tiranën evropiane, Tiranën cilën e kemi ndruar, shpresuar të gjithë. Presidenti Thaçi gjatë vizitës së tij në Shqipëri vuri kurora lulesh pranë shtatorës së Adem Jasharit në Tiranë, ku një grup qytetarësh protestuan duke thënë se Kosova është Shqipëri. Gjatë ditës, presidenti Thaçi vuri kurora lulesh edhe pranë monumentit Nëna Shqipëri.